Çfarë është një operator biznesi? Është një term i cili mund ta keni hasur ose mund ta keni dëgjuar nga unë ose nga trajnerë të tjerë apo nga business coach të tjerë apo konsulent biznesi të tjerë. Për kuptimin i shkurtë është një pronar biznesi i cili punon gjithë ditën dhe nuk ka kohë të mendojë. Është një operator biznesi. Çfarë karakteristike ka ky pronar biznesi? Ky pronar biznesi është një person i cili lodhet nga mëngjesi deri në darkë. Punon nga mëngjesi deri në darkë. Është i zhytur në punët operacionale të kompanisë, është i zhytur në punët teknike të kompanisë. Dhe sfida që ky ka është që unë dua ta çoj biznesin në një next level. Nëse ti ndodhesh në këtë lloj situate që je një operator biznesi dhe nuk e di që ishe, ose po e mendon veten që mund të jesh një i tillë, shiko këto katër karakteristika kryesore që unë do të them. A punon ti nga mëngjesi deri në darkë? A punon ti kryesisht totalisht në punë teknike, logjistike me proceset e punës, me gjërat? Dhe a jeti një person i cili mendon për më lart? Shumica e pronarëve të biznesit, të cilët janë operator biznesi, janë persona të cilët janë të zhytur në punë teknike dhe nuk kanë kohë për vizionin, nuk kanë kohë për të bërë gjëra të mëdha, nuk kanë kohë për të menduar atë që shumë shpesh mund ta keni hasur out of the box. Pse? Sepse ato janë të zhytur në punë teknike, në punë të cilat kanë të bëjnë me ekspertizën, me veprimin, me ato gjërat e përditshme të punës, proceset e punës, por nuk kanë atë angazhimin për ta çuar kompaninë në një next level, për ta çuar kompaninë në një nivel më të madh. Që nuk kanë kohë për të bërë një trajnim apo për të ndjekur një program i cili mund ta zhvillojë biznesin e tij dhe ta çojë në një nivel tjetër. Ky lloj pronari biznesit ka një veçanti shumë të madhe që duke qenë se është i zhytur gjithkohës në punë operative, ky është në biznes. Dhe duke qenë në biznes, ti nuk mundet dot që të mendosh për vizionin e kompanisë dhe kompania jote do detyrohet që të kurret. Do të vjet tendencë të kurrjeje. Pse? Sepse të kurrja është ajo pjesë që nëse ti nuk synon gjëra të mëdha, nëse ti nuk e objektiva të mëdha, atëhere ti detyrimisht do të ulesh në këto pozicionet e më të mbledhura, do biesh në atë rutinën tënde dhe kjo lloj gjëje nuk të sjell progres. Kam ndodhur shumë shpesh që përgjithsisht pronarët e biznesit, të cilët janë operatorë biznesi, janë persona të cilët janë të lidhur ngushtësisht me produktin, dhe harrojnë klientin. Janë të lidhur ngushtësisht me tiparet e produktit, si ta bëj produktin më të mirë, si ta bëj këtë më mirë, por shkëputen nga klienti. Shkëputen nga ajo lidhje që kanë me klientin edhe nga ajo mënyra që ore, shiko, ky klient që unë kam, sa do më tepër? Ore, ky klient më i mirë që unë kam, si ti bëj më shumë të tillë, si të kaloj në një nivel tjetër biznesi ku unë të kem klient më të mëdhej se këta që kam? Po sigur, biznesi që ke ti shtosh në zero, sa e rëndësishme do ishte kjo temë për ty. Po që se biznesi që ke mund të ja rrisje përfitimin të, mund të rrisje fitimin në 30, 20, 50, 100%. Sa interesante do ishte kjo temë, sa kohë do t'i kushtohesh e këti programi i cili do merresh të direkte me këtë gjë. Në qoftë se ti do thuash që unë kam tendencën që jam full me punë dhe nuk kam kapacitet për të marrë më tepër punë, me shumë mundësi, problemi jo është që ti nuk po rrit kapacitetin e biznesit tënd. Ti je i mbytur, i zhytur dhe po punon full kapacitet. Mirë po, ku është problemi këtu? Është që kur makina punon e sforcuar, punon në limitet e saj maksimale të shpejtësisë, ajo me kalimin e kohës do bjerë, dhe bam do bëj, do plasi dhe do plasi. Qëse ti punon gjithë gjithkohës në kapacitet në 100%, stafin ti e ke në kapacitet 100%, plot, nga 2 metorë, nga 3 metorë në punë, qëtu në punë, djelën në punë, se dhe sa kohë do të të mbaj.
Në qoftë se ti nuk ke mundësi për, pra nuk ke atë kapacitetin e mjaftueshëm që të punosh në 70, në 60, në 80% kapacitetit tënd, atëherë si do ta bësh me anomalitë? Biznesi ka gjithmonë anomali. Atëherë kur ti punon gjithmonë në 100% kapacitet, te biznesi yt ka tendencën që të psoj anomalitë më dha edhe të kresh, sepse ndodhin aksidente, ndodhin probleme në punë, ndodhin gjëra dhe në këtë lloj forme kapaciteti 100% nuk është një mënyrë jetese shumë e mirë për të jetuar ose për të bërë biznes. Është shumë stres aty, ka shumë stres. Nëse ti ke një biznes i cili është i tillë, atëherë cila është detyra jote kryesore? Detyra jote kryesore është që të krijosh free time për veten tënde dhe të krijosh free kapacitet për biznesin tënd. Ka dy metoda, ose zero kapacitetin, rrite kapacitetin tënd, sepse kjo është vetëm mundësi që biznesi të marrë frymë, ose mundet të ulësh numrin e klientave, të rritësh çmimin dhe prap ti të mos punosh në 100% kapacitet, por të punosh më zgjuar. Gjithë çështja e thelbi i biznesit është që ai duhet të prodhoj fitim, nuk duhet të prodhoj shitje. Duhet të prodhoj një gjë që të sjellë një përfitim që t'i atë lej bara qera, të jetë një fitim i mirë për ty, për biznesin tënë, të jetë një fitim i cili të ndikoj të pagat e punojtëve, të ndikoj të gjithë partnerit të biznesit të tu, dhe në këtë lloj forme, ti po bën një biznes të cilën në aspektin vizionar ose në aspektin e biznesit në vite, ti ke një cikl shumë gjatë pune. Në qoftë se ti do jesh në 100% kapacitet, ti nuk ke mundësi rritje, atëherë ti do të prodhosh stres, do të prodhosh probleme dhe puna këtu është e padurueshme. Puna këtu është skam staf, ja, po kërkoj skam staf. Qoftë ti po kërkon dhe s'ke staf, kujdes, sepse ka disa elemente thelbësore që ti nuk po gjen staf. Mundet që stafi yt që ke, ti jetë aq shumë i mbi ngarkuar sa askush tjetër nuk mund ta bëj dot. Sepse ata që kanë aty kanë 5 vjet, 10 vjet në punë edhe janë të mirë trajnuar edhe nuk e duplikon dot. Mund të jetë dytë pse nuk po gjen staf, është mbase aftësitë e punës si ti ke bërë. Pra ti ke formuluar një përshkrim pune. Aftësitë e përshkrimit të punës që ti ke për nuk korespondojnë me nivelin e punës që ti po kërkon, pra me llojin e profesionit që ti po kërkon apo me pagën që ti po e paguan. Nëse ti kërkon një pozicion pune që mund bëhet nga 5 veta, edhe ti kërkon që një pozicion pune që bëhet nga 5 veta ta bëjnë 2 veta, atëherë këtu ke çik kresh, kujdes. Mbase, fakti që ti nuk po gjen staf është një sinjal për ty që duhet të ndryshosh diçka, duhet të ndryshosh strukturën në kompaninë tënde në mënyrë që ti mos ti mbi ngarkosh gjërat, mos ti mbi ngarkosh njerëzit, mos ti mbi ngarkosh punët. Problemi thelbësor në biznes është që shitja apo produkti nuk është elementi kryesor i kompanisë. Në biznes është cikli, si po shkon vit pas viti. Si po ecën vit pas viti, si janë proceset, si janë kanalet e komunikimit, si kalon ajo customer experience tek biznesi yt. Këto janë thelbësore për biznesin tënd dhe këto janë ato që vlerësohen tek biznesi yt. Në vite, nuk po them për një vit, për 6 muaj, për 2 vjet, po flasim në vite. Dhe në këtë lloj forme, kur ti rrit kapacitetin tënd, ti e bën biznesin më fitimprurës, ke më shumë qef me punu tek biznesi yt. Arsyeja e tretë se nuk po gjen staf është sepse nuk je aq i kualifikuar, nuk je aq i mençur, nuk je aq i marketuar, nuk je aq i fuqishëm sa njerëzit kanë dëshirë të vinë punojnë tek ty. Mbase duhet punosh me marketingun, mbase duhet punosh me disa elemente të tjerë, të cilët të rrisin ty emrin në treg, brandin në treg që ti të krijosh kërkesë që njerëzit mezi presin të punojnë tek ty. Edhe thonë, patjetër do punojnë tek ty. Nëse ti nuk po gjen staf, atëherë analizoje mirë në dy dimensione thelbësore. Dimensioni i parë thelbësor është brenda, si ka mund kushtet e punës, si ka mund proceset e punës, procedurat e lidhura me pagën. Dhe mba mend diçka, ti nuk mund ta bësh dot vetë këtë gjë, se vetë ti do thosh po më shumë mirë kam gjithë në rregull. Pse? Sepse është perspektiva që ti i jep. Kurse merr dikë të jashtëm, një konsulent të jashtëm, ai do të të japë një pëlqim, ai do të japë një ngjyrim tjetër.
Dhe e dyta, dimensioni i dytë thelbësor, dimensioni i dytë thelbësor në pjesën e analizës pse gjej staf, faktorët e jashtëm. A jeti ai shumë i njohur, a jeti ai shumë i marketueshëm, a jeti i gjinshëm, a jeti një biznes i konsoliduar që njerëzit thonë, "Oh po, e njoh këtë biznes, është biznes serioz." Hey, po po, e njoh këtë biznes, biznes që konsoliduar. Hey, e njoh këtë biznes, unë kam hëndër të punoj te ky biznes. Ky është analiza e dimensionit të jashtëm dhe këtë gjë prapë mos e bëj vetë, prapë bëje me një konsulent të jashtëm sepse është çështja e perspektivës, ai t'jep një perspektivë tjetër, e t'jep një mënyrë tjetër se si ti shohësh gjërat. Në qoftë se ti ke problem staf, mban mend diçka. Dhe jo vetëm për staf, por për çdo gjë. Nëse ti ke një problem biznesi, ky është një sinjal për ty për rritje. Është një sinjal për ty e shikoj, duhet të ndryshoj diçka sepse ky diçka ja po prodhon këtë rezultat. Ky diçka ja po prodhon këtë problem. Atë e cilë është ajo aktivitet që unë do të bëj në mënyrë që ta gjej se ku është gabimi, ku çaloj edhe të kaloj në një nivel tjetër. Kështu që nëse të duhet një mendim ndryshe, nëse të duhet një konsulencë biznesi në telefon apo fizikisht, free dhurat, atëherë je i mirëpritur, plotëso linkun më poshtë dhe bashkë mund të zhvillojmë një takim free dhurat ku ne vetë analizojmë një situatë të ndën financiare, një analizë të përgjithshme të biznesit tënd për të parë se cilat janë mundësitë për përmirësim, cilat janë problemet që biznesi ka, cilat janë sfidat që biznesi ka dhe çfarë rekomandimi mund të japim. Kjo është një totalisht një seancë free, është vetëm për ty që po ndjek këtë video dhe ti nuk je i detyruar jo vetëm as paguash, por as të blesh. Thjesht un kam dëshirë që ekspertizën që ndaj me bizneset, thjesht ekspertizën që kam krijuar në këto vite si business coach i certifikuar për këtë punë, dua ta ndaj me ty dhe kundrejt absolutisht asnjë lloj obligimi. Kështu që merr angazhim, kliko linkun më poshtë, lër një takim me mua dhe bashkë mund të flasim për këtë gjë. Nuk po them që e di patjetër atë gjë, nuk e di, mbase mund ta di, mbase nuk mund ta di, por e rëndësishme është që ti të marrësh një veprim, të marrësh një angazhim, të marrësh një gjë që e shiko. Ky biznesi im meriton më ndryshe, ky biznesi im do punoj ndryshe, kështu që unë do bëj një veprim. Ji proaktiv. Ecë përpara, bëj veprim përpara. Mos rri kështu e ja se shiko se unë du të fitoj $1,000,000, po s'kam kohë me menu. E, unë du të aqoj biznesin tim në 3 milion euro, në 4 milion euro, po nuk kam kohë. Mos u bëj si 99% të operatorëve të biznesit. Okej? Okay? Të prest, telefonoj më poshtë. Ju pafshim.